Kur këto filmime që i përkasin fillim viteve 1900 ridolën në dritë, shumë kush u kujtua për historinë e dikurshme të pazarit të ri. Për shqiptarët e Sanxhakut, gjurmët e tyre u risollën në jetë e shkuar e këtyre tokave, që sot ndodhen në jugun e shtetit të Serbisë. E pra kanë kaluar më se 112 vjetë që nga koha kur një politikan britanik i xhiroi këto pamje. Por për këtë zonë, është folur e flitet gjithmonë më pak. Shkruhet për të shkuarën, por harrohet e sotmja, sepse edhe ajo do të thot pjesën e saj. Rikthehemi në atë pjesë të Sanxhakut që sot ndodhet nën Serbi, për të rikujtuar shqiptarët e këtushëm, për të dhënë zë gjurmëve, të vërtetave, historisë së tyre. Këtu ka ende shumë shqiptarë, edhe pse të gjithë i kanë harruar. Nuk guxojnë me nuk ka vëzu se jem shqiptar. A të dhejmë që po hubet shqipe? Po qysh, po qysh, së më dhejmë për dhe më regur. Po na jem shqiptar, bre bir. Sanxhaku ka qenë pjesë natyrshme i lirisë deri në momentin kur nisën dyndje slave të fund shekullit e 6 dhe fillimit atit të 7. Diku në vitet 1700 në Sanxhak, mbërritën shumë shqiptar të tjerë, duke i ushtuar atyre që jetonin këtu prej shekujsh e që patën refuzuar të linin tokat e tyre. Porta e lartë angazhoi krerët e saj ushtarak për të larguar familjet të tëra nga Kelmendi i Shkodrës e duke i vendosur këtu në këtë zonë ku shqiptarët përbënin shumicë të plot, edhe pse dikush është përpjekur t'i paraqesë si të ardhur. Lidhja e Prizrenit në vitin 1878 e kishte Sanxhakun pjesë të natyrshme të Shqipërisë së katër vilajeteve të bashkuara. Fati i kësaj zone do të kthehet në 1912-ën, kur trupat serbo-malazeze jo thjesht e pushtojnë, por edhe nisin dhunën ndaj shqiptarëve, duke detyruar mijëra të tillë të shpërngulen. Vetëm gjatë viteve 40, shqiptarët patën për pak kohë mundësinë e shkollave shqipe, çka mori fund me njëherë pas derdhjes në këto zona të çetnikëve në 1943-shin, e më pas, krijimi i shtetit Jugoslav. Të mbetur të vetëm, pas një mbështetje, shqiptarët patën vetëm një mundësi, t'i nënshtrohen një procesi përzierje asimiluese me popullsinë boshnjake. Kjo ishte e vetmja rrugë për të qëndruar në Sanxhak, të mohonin identitetin e tyre të vërtetë. Rrugtimi ynë do të sjellë prova të forta se shqiptarët janë ende këtu, në këto toka, ku kanë jetuar stërgjyshrit e tyre. Sigurisht, gjithçka jemi të detyruar ta bëjmë me një kamera gjysmë amatore, si mundësia e vetme për të sjellë këto të vërteta. Shqiptarët në Sanxhak deklarohen si boshnjak, edhe pse nuk janë të tillë. Nuk është e vështirë të kuptosh sepse kjo ka ndodhur. Këtu ka qenë më e lehtë të jesh gjithçka tjetër përveç se shqiptar. Nuk është e lehtë të orientohesh në këto anë. Zona është e madhe dhe fshatrat janë të shumtë. Ne kemi zgjedhur Bashicën si stacion të parë. Këtu jetojnë shumë familje në rrënjë shqiptare. Ka mbi emra Makaj, të kthyer në Makiç. Gjekajt janë bërë Gjekiç, Nikajt Sahalilovic, e shumë prej fisit Gjoka sot kanë mbi emrin Selmanovic. E me gjitha të ata janë mikpritës, duken të etur jo thjesht për të dëgjuar gjuhën që i lidh me të shkuar në tyre, por edhe të takojnë njerës që vinë nga Shqipëria. Deri unë kanë 20 vjetë, nuk kom shqiptar jam kanë. Më kisha dasht ku tishe ajo gjuha moqime me fol shqipe dhe tash. Ama, jo më martua me boshjakushën, fëmija boshjak, u shko në shkollë boshjak, ton, i boshjak edhe unë. Ti sot, je boshjak apo shqiptar? Boshjak po foli,
ama trela shqiptar. Unë e kërëm njësë në shkollë, me shku, më s'kom dinë bosnjak i kurdja. Pa më rrvesh, kurdja, hiq. Qatë e kom njësë më mësua bosnjak i me folë. Baba jam shqiptar, nona shqiptar. S'kom pas kahme mësua bosnjak i. Kur s'varë më të vetë. Ju më të partim i cijarë të më të vetë. Nostalgjia e tyre është e dukshme. U flasin kujtimet, u flet e shkuara, e gjithçka që jam detyruar ta mbajnë të mbyllur, pa mundur ta thonë. Edhe pse me frikë, sot kanë dëshirë të flasin, të tregojnë atë që ndjejnë e atë që kanë bartur brez pas brezi. Po, plisin për vajse edhe baba jam ka e ka bajt plisin. E këta plesnit e neve, toni kanë bajt plisat. E, ta është me thonë se nuk guxojnë me bajt flisin këtu në Sërbi. Sa? Po, s'dija zvetë pse, se me thonë nuk guxojnë me, më ka zu se jem shqiptar. Shumë e dua njuhen e shqiptarve. E po më vjenë barë se nuk di me folë mirë shqip. Nona jam e kjanë bosnjak, përse stuhet materni jezik. Baba folë shqip, nona jo, nuk më dishtim e më mësu shqip. Ton shqip, njëherë këtu, s'ka mujt, s'ke mujt me të shqip. Ton shqip kanë folë, ton. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Shëndet në pashin. E mirë atë gjithë. E gjithë mund t'jofë mirë. Falëndet. Tonë bonë një selam atë gjithë. Në fshatin me 100 familje, të gjithë banorët kanë rrinë shqiptare, edhe pse vetëm pak prej tyre kanë mundur ta ruajnë gjuhën. Nëse kërkon të studiosh gegnishte në rënjë, fshatrat e Sanxhakut ofrojnë mundësinë më të mirë. Në ato familje që shqipja është ruajtur brez pas brezi, ka ardhur në ditët e sotme në formën e saj markaike. Ai sa duket, sikur i rikthyer në kohë. Dikur fshati Aliverovic ka qenë i gjithë me shqiptarë. Sot, askush nuk deklarohet si i tillë. Në Arapovic, Pepajt e Ganajt janë bërë Pepic e Ganovici. Ajo për i majkë, ka dhe... Nuk po folë Shqipe. Ka harruar. Ska mësua si fjallë Shqipe? Qa jetë Shqiptare po po shenë? Shqiptare. Nuk ndryshon shumë as në Tuqilov, Glogovic, Rashkovic e Merav. Kudo realiteti është i njëjtë. Ne do të ndalemi në një fshat të dytë, në Ugël, në rajonin e Peshterit, ku sot ka 60 shtëpi nga më se 100 dikur. A të dhem që po hubet, Shqipe? Po shysh! Po që është së më hape dhe më rëgur. Tonë tantë kanë folë Shqipë. Tasha plakanat kanë dekë. Tasha sa më bëshaqë. Në nësytet e atit që duket si kure ndjekin kudo, nga fotografia që mban në murë, Kambo tregon me krenari të parët e ti. Zajm huka. Mulgjeli. Kjo ndaja jem, i plakice.
Kjo edhe kjo ajtë kjo, Vejsel Haradini kjo. E kjo dedi, po qyre, on Smajluka kjo. Kjo ka qenë veshja që mbaje në zonë. E kungrihemi të ikim ai tregon më shumë. Dukshëm, i dhëm fakti që i kanë lënë më njanë, që i kanë arruar. Ndaj edhe kërkon në formën e ti, të jap një apel për të gjithë. Shumica mendojnë se gjërat të tila i përkasin shekujve të shkuar. U shëzi. E pra, kjo nuk është e vërtet. Të jesh shqiptar këtu, edhe sot, është e vështirë. Si e ka rujtë këtë, kushta ka sjell? Një bërshjan këma ka për unë pej... pej Prishtini. Pse e mbam kësheur? Pse e mbam shef? Nuk kom këtu kjo interesat. Se u pun... nuk kom kalzafar këtu në tonë bërshjak. Ata nuk e dorën gjithë përsh Shqipnin. E unë po. Kur dek i dua me mblua me këflamur. Ta shata e din. Jo, këtu të jën ka këtu gjithë parë gjithëve. Që pra ta pefshejim. Pak më tej jeton një tjetër i moshuar, Sali Bajri, mbi emrin shqiptar dhe Bajrovic, ai me të cilin njihet zyrtarisht kjo familje. Burrë e grua në rënj janë të tillë, ndaj edhe kanë patur disi më të lehtë të ruajnë gjuhën me njëri tjetrin. Kjo shtëpi si shton banorët, ka patur gjithmonë taban të fortë e përpiqet ta ruaj edhe sot. Sa vjeç ke vaj? Sa vjet? Unë? Ha. 83. Prishtan, balaj që baba nuk ka di sërbisht, nuk ka di sërbisht me fol mirë, heq, a ma për të shpirti, që për hup shqipja, për që shumë rapet, me hup, që e këmë babë gjushe, para dedje, të tonë kanë fol shqip, e sëtë në në hupëm kretë, në hupëm, në këmë bajtë që këshu shallin, që kështu e këmë bajtë. Ndarja edhe këtu nuk është e lehtë. Ndoshta për pak momente, ne i dhuruam diçka që ata nuk e kanë. Lirin për të qenë vetë vetja. Për të ndjerë, se po flasin mes veti. Për hallet e dertet që s'kan mundur t'ja shprejnë kujt. Të tregojnë për gjithçka tjetër që i mundon në jetën këtu në tokën e tyre. Që i përket dhe si përket. I përket sepse këtu kanë rënjët. Dhe si përket sepse dikush kërkon t'ju akpus. Ate kofë shishnosh, faleminderit për jushin njërë, edhe mos në harroni, se të jo, vallahi, i djegun jem në përshqipni, pos vet i haba, s'po kem të në dorë ishë. Të falenderoj. Hajde. Hajde. Shëndet. Hajde. Hajde, bo fiti të njënë. Hajde. Po ti vetje shqiptare po bushnjak? Unë jam e bosjanke dhe shqiptar, si do të duesh të uka. Po zemra ku të dhe më shumë? Zemra ku të dhe më shumë? Zemrën kre edhe atje. Familja jote, kur ke qene vogë? Po. Qa gjuhë ka pasë folë? Shqip bëty, po ne jem shqiptar vërëbir. Ne jem kënë shqiptar. Se pëse më rëtullua koha tjetëra, ata tjetëra. Gjuha është ruajtur të këtë moshuarit. Në fshatë, ku ata janë më shumë, si që është rasti Uglës, gjërat kanë qënë disi më të thjeshta. E kjo, sepse midis tyre, ata kanë patur mundësin të shkëmbejnë e komunikojnë vetëm në Shqipë. Si shkëmë? Si qërë? Pse nuk e din që mëratë Shqipën? Po nuk e din Shqipën që se kanë pas shkollën e Shqipënisën, po shkolla e bosnjakëve. Edhe plesht kanë dekë pa kush pe pra që ju atë mjohën e Shqipë. Unë pe foli mjohën e Shqipë kur i kom shokët që të pëm dijojnë e pe razumesën gjenjën e Shqipënisë. E pa kom kështë asi shokëve që
e folin këtu në këtu në temë Shqip. Na këtu im të ashtonë Bosnja. Kur kush ka më Shqiptar? Më shkrujt në këto... Si të në letra, kur kush nuk është Shqiptar? Kur kush? Unë e kom në zemrën, gjenë e Shqiptar, kom zemrën da Shqiptar pe Kosovë, pe Albani, ama kur nuk kem kontakt. Ata, si se, po hupet. Në Sanxhak ka shumë shqiptarë, por është e pamundur të japësh një shifër zyrtare të numrit të tyre. E kjo, sepse ata zyrtarisht nuk ekzistojnë. E jo thjesht për shtetin serb, por për fat të keq edhe për atë shqiptarë. Bab Gjushi, tora e kjo shqiptarë, e me bosnjake këtu, shkollë s'kem, gjohë s'kem ku mundin më kënë, po brej, e më ka në Kosovë, i kom vlaznit në Kosovë, i kom. Ona i kom atje. E jom vetë shqiptar, me gjak jom shqiptar. Se shumë ka këtu shqiptar e që që din me full. Është abiqme se si shpesh mi mjaftojnë profilet e tyre për të dhënë historin. Sytë, mënyra se si vishen, se si qëndrojnë. Gjithçka është një tradit më vete, që duket sigur kam betur e ngrirë nga shekujt. Kështu edhe në shtëpine familjes Kuçi, ku muratit e vilkës, vështirësit ekonomike, nuk ja u kanë zbehur mirësin. Ku? Kush? Kjo e Serbia? Ska? Skem Shqip? Kulkon? Baba jem, a more vesh? Po. A je ka baj shalin, qulajin? A di që qulaj? A i bardhi? Ton, kanë baj këtu nungëll. Shqiptarski, ton. Ton pleq shqiptarski, edhe tash ku do, ku gjallë shqiptarski flet. Edhe tash, kam broshtit s'ka këtu ne, këtu dhe dhe tona, mytë shqiptarski fol. Ju dhimet që po humbet Shqipja? Në joho, jo ata kur s'ke në me hub. Joho. Në këtë zonë ka shumë bjemra të njohur, të cilët janë lidhur prej shekujsh me historinë shqiptare, si që janë ato Dukagjini, Shala, Lekaj, Fetahu, Zogaj e Merav. Edhe pse sot, ka një form tjetër të slavizuar. Shkrelet, për shëmbull, janë një ndërfiset më të mëdha, e që mund t'i gjesh në të gjithë fshatrat e kësaj zone të madhe. Mes tyre edhe në Boroshtic, ku jetojnë rreth 40 familje, nga 100 në tërsi, vetëm me këtë mbiemër. Moshëm ka për Bosnjak. No, Shqiptar. Shqiptar t'i s'mu gjesht. Tash 10-15 dhe me dit Shqip. Edhe ata jo mirë. O, Shqip di na primër gjuhën tonë. Qysh kem fol me plej? Ma di. E thmija, jo. Thmija e thmijve isto, jo. Tanë e kanë folë Shqipën, jo sa më në shpi, në gëton ka tundi edhe kësajte, këto tjeret ka tundi. Vytu Shqipën, e kanë bajtë plisat, ata shalat, 12 metra, pe i patiski. E kekshirat, dasmet, tonna, bytonna Shqipënis i kanë pas marifetet. Dhe e kanë hub gjuhën. Thmija në shkollë, marthua me bosnjakusha, dhonë pas bosnjakave, e jenë veqë o hupë. Por realiteti ndryshon edhe nga fshatin në fshatë. Nëse shkrelet këtu flasin Shqip e pranojnë rënjët e tyre, diku mëtej
nuk ndodhe njëjta gjë, edhe pse boshti familjar është i njëjtë. Në fakt, zyrtarisht, të gjithë nuk janë shqiptarë, por ka që të paktën pranojnë identitetin e tyre të vërtet, edhe pse janë deklaruar boshnjak, e të tjerë që nuk e bëjnë as këtë. Për të kuptuar shkallën e asimilimit dhe realitetin që ofron, do të prekim një prej shumë fshatrave të zonës. Sigurisht, nuk është e nevojshme të tregojmë lidhjen e tij me shqiptarët, sepse emri i flet vetë. Shkojmë në Shkrel. Shkreli? Shkreli, Shkreli. Omer Shkreli? Yes. You are Albanian? Shkreli. Shqiptarski apo Bosnjanski? Jam Bosnjak, ka pak Shqip. Po ti e Shqiptar? No. Bosnjak? Bosnjak, da. Shkreli është Shqiptar apo Bosnjak? Bosnjak, Bosnjak. Si e? Opa, ja. Si shkon? Prezi. English. Deutsche. Se shqip nuk flet? Ha? Shqip. Si quesh? Shqip, shprehemzi. Si quesh? Ja, muslim. Muslim? Po mbi emrin? Shkreli, mesto Shkreli. Muslim Shkreli? Yes. Kjo është shati Shkreli? Ha, Algis Shkreli. Ti e shqiptar? Në Boshnjak. Boshnjak? Boshnjak, ajma shqiptar. Shqiptar i duar Ugo. Kudo në fshatin Shkrel gjithçka është e njëjtë. Të gjithë të kuptojnë, askush nuk di të përgjigjet rrjedhshëm në shqip. Thuajse të gjithë mbajnë mbi emrin Shkreli, por thonë se nuk janë shqiptar. Si quheni? Emër mbi emër. Emër. Un Marin. Emër. Emrin. Saad. Saad Shkreli. Yes. Saad Shkreli. Ja. Ti je shqiptar apo bosnjak? Ne, ne, ne. Bosnjak. Saad Shkreli? Jest, bosnjak, një shqiptar. Ska shqiptar tu? Ne. Faleminderit. Ska shqiptar. Shëndet. Në fshatrat të tjerë, situata është edhe më e vështirë, sepse asimilimi ka qenë thuajse tërësor. Ka ende shumë shqiptarë, por që nuk flasin më gjuhën e tyre. Fshatrat janë aq të shumë dhe gjithçka është aq e njëjtë, sa është e pamundur t'i përfshish të gjithë. Mbi emrat, si edhe më parë, janë lehtësisht të dallueshëm kudo. Murati është bërë Muratovic, Arifi, Arifovic, Bibaj, Bipçi, Samajt janë bërë Samovic, apo kurtajt janë Kurtanovici. Shembuj të tillë kanë në çdo qendër të banuar. Mjafton të pyesësh banorët e mund të marrësh lehtësisht historinë, pavarësisht shtojcave apo asaj që pranojnë ose jo. E kjo sigurisht jo për fajt të tyre. Dhunda mbi banorët e Sanxhakut ka qenë aq e madhe sa gjithçka është mbytur për brenda. Autoritetet serbe identifikojnë në këtë vend rënojat e kryeqytetit të parë të shtetit mesjetar të Rashkës, nga ku hodhi themelet Serbia e mëpasshme. Por arkeologët dhe studiuesi serioz kanë një tjetër verdikt. Ata mendojnë se rënjët këtu shkojnë në një qytetrim i lirë, në qytetin e Arsës. Kjo forcohet nga një tjetër fakt. Sot janë të reklamuara dhe të arritshme thjeshtësisht vetëm këto rënoja thuajse të parëndësishme. Ndërkohë që për të shkuar në pjesën e sipërme, në pjesën e Kalas, atë më të vjetrën,
që identifikohet edhe me rrënjët ilire, është e pamundur. Aq shumë është lënë pas dore qendra rrënjësore e këtij siti arkeologjik, sa edhe me një makinë të lartë është e pamundur të arrihet. Nuk është investuar kur. Absurdet mendosh se si një shtet nuk e mirëmbajtur jo thjesht një vend që është pjesë e listës së trashëgimisë botërore të UNESCO-s, por mbi të gjitha, selia e tij e parë ku pretendon se ka edhe themelet. Gjithçka është më e thjeshtë nëse autoritetet përkatëse mendojnë se shteti i Rashkës është themeluar rreth shekujve të 8 të 9, themelet më të vjetra të Kalas i përkasin Arsës, qytetit ilir të përmendur që në shekullin e dytë. Ndaj, edhe gjithçka duhet të qëndrojë e tillë, e izoluar, e panjohur, e mbytur nga harresa. Të vetmet rënoja që reklamohen janë këto buzrrugës, qartazi pa ndonjë vlerë të veçantë. Nëse në fshata situata është e vështirë, në qytet ajo është dëshpëruese. Mungesa e çfarëdo lloj komunikimi në Shqip, përplasja me një presion edhe më të madh, ka fshirë shumë çka. Banorët që ende ruajnë elementë të së shkuarës numërohen me gishtat e njerëz dorë. Jo se nuk ka shqiptar, por ata që ruajnë gjuhën janë shumë pak. Mes tyre edhe Zaimi, që ka lindur këtu në vitin 1929. Si je? Oh, mirë ndama. Si ke qenë? Të keni hor? A je mirë? Mirë, faleminderit. Si shkon? Më shkoj se jam mirë. A e për shkatë, Prishtinë ka për, ajo ka, së muë e përshkëm e Prishtinë. Ju si jeni... Sot 87 vjeçar, a i mundet të kujtoj kohët kur në pazar të ri në vitin 1921, pati mundësin të ndishte shkollën e gjuhës Shqipe. Ishte një periudhë tjetër, kur qyteti frymonte të Shqip, pa patur detyrim të fshihej. A shkollën kam qenë këtu, shkollën një menë që kasër të për e, para kona, këtu shkollën në hapë, shkollën në gjuhën Shqipe. Atëherë, jem ku vje, atëherë, këmë shkollën filore konë. Atëherë, kanë hapë, kanë mërë gjemë të rirë, kanë shku në shkollë. E kënoshim dhe konë, dhe përnejtë, në përqarësi, shkoshim mëjënëshim. O kënoshim kretë, shkoshim reshtë. Rështis, këshim me kënu, hajde, kënashim, se shkoshin atje në kryqarësit, u këtheshin prapo për të këtu me kongë, kër kënashim kongë. Njerë dhe dishën ta, njerë të kryqarësit, që i pëduvojme, dishën, a, bravo, bravo, bravo. E kemi pas tinat, shkurta, zeza, e këtu, e kemi pas një këmish, këmish a kone kuqe, kuqezi, kuqezi, ku në flamurë shqiptisë. Por cilat ishin këngët që përmënd Zaimi, e që këndonin të rinjt në atë kohë, teksa lëvizni në pazarin e qytetit, shoqëruar nga duart rokitjet e banorve. Besa, besa, unë jam shqiptar, por që kam ndodhe, unë nuk kam fjali, po të më lirin me zinxhir, unë i këpusi, jam i lirë, ropë të mbahër nuk duroj, e marë pushkën dhe luftoj. Ishin kohët kur shqiptarët e prirë nga qif blyta, Shaban Polluzha e vlezit Bilale Dervish Dreshaj në fundin e 41-shit mbronin qytetin ballçetnikëve serb. Atë që nuk e bën dot trupat e prira nga Draža Mihajlović e çoi përpara pushteti komunist jugoslav, menjëherë sapo erdhi në krye në 1945-ën, duke ekzekutuar shumë shqiptar të pafajshëm e duke detyruar të tjerë të largohen apo të gjejnë mënyra të ndryshme për të qenë gjithçka përveç se shqiptar. Në pazar të ri është e kot të kërkosh më shumë. Humbja identitetit, asimilimi, frika, kanë bërë punën e tyre. E sigurisht, kur nuk ka një mbështetje serioze, si mund të kërkosh këtyre njerëzve të deklarojnë rrënjët e tyre? Shtëpitë vjetra në cilat dikur jetonin familje të shumta shqiptare, sot heshtin, ose banorët e hershëm të tyre janë larguar, ose refuzojnë të flasin. Mes tyre është edhe ajo e futbollistit të njohur të kombëtare serbe,
Adem Ljajç, i cili ka ende familjen e tij në pazar të ri. Rënjët e tyre janë qartësisht shqiptare, nga familja Ljajçi, edhe pse ato sot mbahen për boshnjak, dhe origjinën e tyre të vërtet e pranojnë vetëm në nëse. Këtu nuk ka asnjë shenjë shqiptare, asnjë simbol, asnjë element, asgjë, përveç fotografive të ruajtura në çdo shtëpi, e të cilat nuk mund të mohojnë vetveten. Është e dhimbshme të prekësh të realitet. Asimilimi në qendrat e mëdha, siç është pazari i ri, ka shuar thuajse gjithçka. Në pazar të ri shqiptarët janë dhe s'janë. Sako në censusin e fundit, nuk rezultojnë fare mes banorve të kësaj zone. Në Sandžak mbi 80% deklarohen si boshnjak, 13% serb e të mbeturit i përkasin komuniteteve të tjera. Por mjafton një hulumtim në terren për të kuptuar e njohur një tjetër realitet. Shifrat jo thjesht janë të rreme, por edhe po përdoren për interesat të caktuara. Boshnjakët janë treguar për një sër arsyesh më të shpejtë dhe efikas në këtë situatë, duke kthyer Sandžakun në një mjet presioni ndaj shtetit serb në baraspeshim të Republika Srpska, që ndodhet brenda territorit të tyre. Pra nëse Serbia ngre zërin për serbët e Bosnjës, ata i përgjigjen me banorët e këtushëm. Edhe autonomia e Sandžakut kërkohet si popullsi boshnjake dhe jo si e tillë e përbërë edhe nga shqiptarët. Si mund të lejohet fshirja identitare e kaq shumë njerëzve? Mjafton të përmendësh faktin se në Sandžak në tërësi jetojnë rreth 400.000 banorë. A mundet të zhduken kaq shumë njerëz? Ka shqiptar sigurisht, ta katunë e kanë qenë atje, asa tonë shqiptarën konë, o ta shqenë hukë, ta shqenë. Tash në konë me konë me këpër më ndu. E si mund të pretendosh që shqiptarët të zgjohen, kur ata nuk kanë të drejtë shkollimin e gjuhën e tyre, kur askush nuk ka ardhur t'i shohë, t'i mbështes, apo qoftë t'i takojë. Për më tepër që ata as nuk ekzistojnë, edhe pse janë qartazi shqiptarë. E njëjtër situata në të gjithë Sandžakun, jo thjesht në pazar të ri dhe fshatrat e Peshterit, por edhe në Sienisa, Tutin, Prije Leopolje, Emerav, edhe në pjesën tjetër të Sandžakut në shtetin Malazez. Presioni i madh i vazhdueshëm nga brezi në brez ka bërë që tek një pjesë e madhe të fshihet vetdia kombëtare, deri tek shumë qytetarë të sotëm që janë shkëputur nga rrënjët e tyre. E megjithatë, shqiptarët janë ende këtu, në Sandžak, në tokën e plisave.